A kanë lobue për Sali Berishën? Kanë lobue. Po, pa diskutim, sepse procedura është lobim. Është bërë ky lobim Prit. në anë të Partisë Demokratike Prit, në emër të prit një minut, prit një minut. Ato janë tjetër problem, pastaj. Problemi është këtu. Nuk kam lobuar me administratën Biden. Jo. Nuk kam lobuar, nuk kam bërë asnjë lobim me administratën e presidentit Biden. Ndroi administrata, natyrisht aty nuk ka procedurë tjetër përveç lobimit. Siç e diu, domethënë, am thotë. Pra, nuk ka patur asnjë, unë që ta dim të gjithë, të vetmin sanksion që kam patur, ka qenë viza. Janë përpjek shumë me një vullnet patologjik ta kalojnë tek thesari, se mendonin që unë kam besonin gënjeshtrat e tyre, thesari që është e vërteta, bëri një hetim të thelluar dhe të gjithanshëm, timin, të fëmijëve të mi, dhe gjeti atë që kanë gjetë edhe këta në betimin që kanë bërë, të pasurive çdo gjë, dhe nuk ja u mori, ja u kthej mbrapsht. Pra, donin ta çonin tek ligji Magnitsky. Ligji Magnitsky është sigurisht sanksione të rënda, pastaj se të bllokohen llogaritë, bllokohen të gjitha, të gjitha, por ai ligj ka një ndryshim nga ky, që ai ka një kanal ankese. Ka një kanal, ky nuk ka. Ky ka vetëm lobbying dhe pastaj gjykimi i sekretarit, sepse është diskrecion i tij. I tij në raport me Kongresin. Këto janë... Por lobimi është paguar në emrin tuaj apo në emrin të Partisë Demokratike? Ai lobim, se kush e ka paguar, janë fondacion, i cili ndihmon Partinë Demokratike dhe ka marrë përsipër të mbrojë kauzën e Partisë Demokratike.